Mungesa e fuqisë punëtore në biznesin e Durrësit është nxjerrë në pagë gjatë bashkëbisedimit me kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë Igli Cara. Drejtuesi i dhomës së tregtisë dhe industrisë në këtë qytet, Albani Steri, gjithashtu është shprehur edhe për kostot e shtuara për sipërmarrësit. Ndërsa Cara është ndalur të pikat konkrete të parashikuara në programin e tij elektoral, Durrësi 2023-2027 për këto kategori. Veçanërisht për biznesin e vogël, të sistemohen aty ku shërbimi bashkisë nuk ofrohet, të marrin në konsiderat ndotjen apo mbrojtjen e mjedisit dhe për më tepër, taksat duhet të rikthehet në njësitë nga të cilët përfitohet në mënyrë indirekte. Shpëndarja e buxhetit në njësitë administrative në përputhje me kontributin është një nga pikat kryesore të Carës për 4 vitet e ardhshme.